Paradoksi i jetës është se kemi ndërtesa të larta, por durim të ulët. Kemi rrugë më të gjëra, por kemi gjykim më të ngushtë. Shpenzojmë më shumë, kemi më pak. Blejmë më shumë, gëzojmë më pak. Kemi shtëpi më të mëdha, por kemi familje më të vogla. Kemi më shumë lehtësira, por më pak kohë. Në për vitrina sot çdo gjë gjen, po ca minuta nuk ke se ku i blen. Jemi që të gjithë të mbishkolluar, por të nën kualifikuar. Më shumë ekspert në ditët tona, problemet janë shtuar më shumë akoma. Kemi shëndetësi më të zhvilluar, por shëndet të dobët, akoma edhe më të stresuar, sepse pim shumë, shpenzojmë pa hesab, tymosim pa fund dhe qeshim sa pak, sa pak. Ngushëllohemi në internet me smiley face dhe like e like. Makinat më shpejt ngasin, semaforët i urrejnë, njëri tjetrit i bërtasin, vonërim zgjuar, në mëngjes vrapojmë, shumë celular, sa pak lexojmë. Flasim shumë, dashurojmë rrallë, urrejmë shpesh, këto na mbajnë gjallë. Kemi mësuar si jetohet, por jo si shijohet. I kemi shtuar jetës vite, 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 por jo viteve jetë, jetë, jetë. Kemi fluturuar deri në hanë dhe anë pa anë, por nuk apreciojmë dot trafikun tek fqinjim ata. Kemi pushtuar gjithë hapësirën që na rrethon, por jo hapësirën e shpirtit tonë. Kemi bërë gjëra më të mëdha, po më të mira, jo dhe aq. Po pastrojmë ajrin, por kemi ndotur shpirtin sa kaq. Sa shumë planifikojmë, sa pak realizojmë, shumë rendim, vrapojmë, shumë pak presim, dëgjojmë, shpiken, shtohen, kompjutera plot, rallohen, harrohen, miqë dhe shok. Dritare pa fund, desktopi, new home. Asku shpërret, po shësi në dhonë. Janë kohët e ushqimit të shpejt dhe tretjes së ngadalt. Emra të mëdhenj, po karaktere të vegjël. Jetojmë në ditët e familjeve me 2 llogari bankare, po me më shumë divorce familjarë. Shtëpit të mëdha, me kangjëlla zbukuruar, familje të ndara, familje të rënuara, sepse jetojmë në ditët e udhëtimeve të shpejta, e pelenave një përdorinsh, e moralit të hedhur, e udhëtimeve edhe aventurave një naçe, e trupave mbi pesh, sepse po jetojmë pikërisht në ato çaste ku neve shikojmë live, aksidente live në televizor, ku njerëzit tanë vdesin dhe janë aktor, dhe pastaj në ëndër e presin, edhe i kemi vizitor. O ma më falë, sa më mungon, kam shumë malë. Prandaj, njerës mos harroni, me të dashurit e zemrës jetoni, sepse me dhe juve përjetësisht jo nuk janë. Prandaj, shtrëngoja vidorën dhe gëzoju çastit, ditës sot që me ty është pranë.